me gazetarët në Selin. Sipas posaçme antikorrupsion, ka arrestuar Lefter Kokën dhe disa bashkëpunëtorë në aferën e inceneratorëve, sikundër ka shpallur në kërkim edhe disa të tjerë. Bashk kemi komunikuar gjatë ditës djeshme, me njerë pasi ndodhi kjo ngjarje, dhe sot duhet ju drejtojmë të gjithë qytetarëve shqiptarë me katër mesazhe të qarta, të cilat në fakt i kemi komunikuar gjatë këtyre kohëve, nisur nga aferat ndryshme korruptive, por pa diskutim nga afera më e madhe, si që kemi cilësuar, ajo e inceneratorve dhe mafjas së inceneratorve. Mesazhi parë që duhet ndaj me gjithë secilin për jush është që për Partinë Demokratike, lufta kundër korrupsionit, njësoj si dekriminalizimi i politikës, është jetike për Shqipërinë, është vendimtare për Shqipërinë. Për shtetin ligjor, për drejtat e njerëzit, për të ardhmen europiane që duan gjithë shqiptarët dhe mbi të gjitha për mirëqenien e shqiptarëve. Problemi numër 1 i vendit është problemi i ekonomisë, i varfërisë, i papunësisë, pra i mungesës së mirëqenies. Problemi i mirëqenies së shqiptarëve apo i keqqenies së shqiptarëve është problemi i keqqeverisjes. Dhe problemi numër 1 i keqqeverisjes është korrupsioni. Shqiptarët nuk janë të varfër, por janë të vjedhur. Shqipëria nuk është e varfër, por është e vjedhur. E kemi thënë dhe e kemi përsëritur këtë gjatë këtyre viteve, dhe ja ku duket sot fare qartë se si taksat që kanë marrë nga bashkëqytetarët tanë, taksat që kanë marrë nga shqiptarët, i kanë vjedhur në bashkëpunim me njëri tjetrin, politikanët, pushtetarë, një skem e ndërtuar nga persona me precedent penal për antarë të krimit organizuar në bashkëpunim me oligarkin. Dhe pasi e kanë ndërtuar këtë skem, pasi kanë vjedhur ashqiqare, ditën për diell, parat e buxhetit, pra parat e taksave të shqiptarëve, me këto para kanë paguar edhe për të heshtur dhe mbyllur gojë. Të gjithë jemi dëshmitarë se inceneratorët dhe mafia inceneratorëve është, ka qenë, prej muesh, një nga sponsorizusit kryesor për të hequr çdo lajm, për të censuruar çdo media, madje edhe për të hequr gazetarë nga puna, dhe mjafton të shikosh, nëse është e mundur akoma nga ana teknike, qoftë në median tradicionale, televizione, qoftë në median e re, në portale, se si e kanë mbytur me reklama inceneratorët vetëm e vetëm për të heshtur dhe mbyllur gojet e njerëzve. Nuk kanë arritur të na mbyllin gojen ne. Me shumicën ndërmuese për jush, sepse disa kolegë mund të kenë ndryshuar, kemi qenë këtu në këtë sallë për 3 javë rresht duke denoncuar aferën kriminale të inceneratorëve. Nuk kemi mjaftuar me kaq. Jemi drejtuar prej kohësh me thirrje dhe sfundmi edhe me hapat ligjor spakut.